الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Përshëndetjen e bukur islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lutja Allahu te lëshonë që këtë ditë gjumaja, Allahu te lëshonë ta pranoj për neve dhe jush. Shpresojmë që Allahu te lëshonë të ketë pranuar për neve agjërimin e muajit shajt Ramazanit. Inshallah Allahu te lëshonë çdo vepër, çdo punë të mirë që kemi bërë gjatë Ramazanit, inshallah Allahu te lëshonë të pranon, edhe banë që të shojë dhe për ato të mira në ditën e gjykimit. Tash e kemi kalu Ramazanin, e kemi kalu edhe festën e Fitr Bajramit, për cilën pejgamberi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë që dita e parë e Bajramit është Yawmul Jaiza. Thotë dita e parë e Bajramit është dita ku besimtarët do ta marrin shpërblimin për ato që kanë punuar dhe kanë bërë për hir të Allahut dhe Resulit. Inshallah kemi qenë për atyre të cilët kemi punuar gjatë Ramazanit, kemi qenë për atyre të cilët e kena marrë maksimumin tonë gjatë Ramazanit, edhe inshallah ka bërë Allahu që Resulit që pas Ramazanit apo në rastin e festës apo në rastin e Fitr Bajramit, inshallah e kemi marrë shpërblimin për ato që e kemi punuar dhe e kemi bërë. Kësha është mund të lidh me një hadith pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, thuhet se në ditë prej ditësh pejgamberi alayhis salam tu hyp në hutbe, po ban 3 herë radha se Muhammedi alayhis salam amin, amin, amin. 3 herë po thot pejgamberi alayhis salam amin. Shokët e pejgamberit alayhis salam po çuditën, po thonë se çka ndodhi, pse Muhammedi alayhis salam po thot amin, as nuk e foli kërkush kur gjohë, as se po më kërkan, fjala amin e tina ata që thot i bjen me përkthy në gjuhën shqipe, apo kuptimi se në gjuhën shqipe është prano o Zot pranoj, o Zot pane kabul, o Zot pranoje një lutje të caktuar, një dua të caktuar pa marrë parasysh. Edhe këtu, si rezultati i kësaj, ashta e keni po dhe hoxhallar ka të hypin hutbe i bojnë 3 dua, i bojnë 3 lutje. Unë edhe kjo rrjedh prej qasoj lutja, prej që atyre lutje të cilat i ka po pejgamberi alayhis salam, tu hyp në hutbe. I thojmë ja Rasulullah, the 3 herë amin, na nuk e ditëm pse bone amin, pse the amin, qka ka ndodhë, çfarë arsye ka. Pejgamberi alayhis salam po ju thot, o merr Xhibrili edhe mi tha 3 gjona, sa keshën e të hyp në hutbe. Të parën, unë tha Xhibrili alayhis salam, o Muhammed, qoftë shkatërua e njeri i cili e rrinë Ramazanin e Zotit si afo gjënohet. Thotë edhe unë i thash amin, o Zot pranoa, që ashtu qofta, po në qoftë shkatërua a njeri i cili e rrinë Ramazanin e Zotit si afo gjënohet. Pse? Mundësi ma të mirë, shans ma ideale, mundësi ma të vëllitshme, që njeri me e fitur rahmetin e Zotit se sa në Ramazan, nuk ko. Qa për thënë, qoftë shkatërua e njeri i cili e rrinë Ramazanin edhe Zotit nuk ja folë gjënohet, qoftë shkatërua. Inshallah, na jena për atyre të cilët e kena rrinë Ramazanin, e kena shpëtzu Ramazanin edhe inshallah Allahu që në shonë unë e ka folë gjënohet edhe gabimet tona. Për rastin e dytë, për thëmë pejgamberi alayhis salam, o merë Xhibrili herën e dyta, herën e parë ke që kjo. Hera e dytë për të më tha Xhibrili, qoftë shkatëru, a njeri i cili i ka 2 prind gjallë, i mërin 2 prind, ose i nuk e mërin 2 për mërin vesh njonin për tyne, qoftë nëmën apo babën. Dhe nuk e fitën gjenetin të e respektu ata qoftë shkatëru që për njeri. Dhe qka e thash pejgamberi alayhis salam qabër, thash amin, qashtu qofta, amin, o Zot pranaje, qashtu bo. Qka? Pika e parë, qka për thëtë? Pika e parë për thëtë, qoftë shkatërua e njeri cili e mërrinë Ramazanin e Zotit si apo gjënohet. E dyta qka për thëtë? Qoftë shkatërua e njeri cili i ka 2 prind gjallë, ose njonin për i tyne, edhe nuk i respektën prind
prindin nuk e fiton xhenetin përmes respektit ndaj prindit. Edhe për tretën, po thot pejgamberi alayhis salam, tha Xhibrili, qofti shkatru, o Muhammed, qofti shkatru me njëri i cili përmenesh ti në prezencë tina. Përmenet Muhammedi alayhis salam në prezencë tonë. Edhe na, do të që do të thonë për përmenet pejgamberi alayhis salam, do thonë alayhis salam, ose sallallahu alaihi wasallam, ose Allahumma salli ala Muhammed. A do të më rrasë salavat me pejgamberi alayhis salam. Thot Muhammedi alayhis salam, men salla alayhi salatan, sallallahu alaihi biha 10. Thot pejgamberi alayhis salam, ai cili bjen salavat me mu të qoftë një herë, veç një herë bjen salavat me pejgamberi alayhis salam, Allahu do ta përkujton, Allahu do ta përmend atë person 10 herë. Pra në të përmendën Muhammedin alayhis salam, Allahu ta thën ty me 10 fish. Allahu ta përmend ty me 10 fish. Ajo që unë doshta në këta minuta para foljes namazit xumos, qëllimi janë kemi prejkë qëto 3 elemente. Elementi i parë është Ramazani ke, Ramazani shkoj, e shfrytëzoj kush e shfrytëzoj sa ka shfrytëzu, inshallah kena shfrytëzu maksimalisht, edhe inshallah nuk kena piqatyne cilë ka bojë doa pejgamberi alayhis salam ka thonë qofshin që ka thonë që ata cilë nuk e ka shfrytëzu Ramazanin e Zotit s'ka ka bojë gjinama. Inshallah, ne e kena shfrytëzu, dikush ma palë, dikush ma shumë, inshallah Zotit ka thonë nuk bëjnë nekre. Elementi i dytë kompaj me respektimin e prindit. Respektimin e prindit. Pisha, këtyne që janë pak ma të vjetë, këtyne që janë pak ma fotë që ka muhabetit. Po hajse dhe këta 3 plokën, a? Qka? Pisha pleshve këtyne që janë pak ma shumë që ka muhabetit. Se, toni në ka ankohëm sëtë, i madhe i vogël tonë po ankohën, po thojnë, është humbë respekt, ja? S'po ka respekt, a? S'pe respektuit vjetën, s'pe respektuit nonën, s'pe respektuit babën, a është humbë e respektit. Edhe, unë e kësha me thonë që a i qëllimi kryesor i fesë, se shumë njerëz nashta e ngatërojnë aspektin e fesë nuk e di. Shumë njerëz mendojnë që nashta thjesht feja është njëri veç me shku në xhami edhe më falë. Po, do të patjetër është pjesë e fesë. Mirë po, elementin kryesor cilin e synon feja është me e përmirësu moralin e njerëz. Elementin kryesor, namazin është për me e përmirësu moralin e njerëz. Nëse namazin nuk e ban njeriu me qenë moral që ma e konfiskultura, është pak fjallë e ronë, diku i duket e ronë, mirë po, nëse namazin nuk e edukon njeriu, nëse namazin nuk e përmirëson njeriu, ajo është fiskultura dhe nuk është namaz. Nëse agjerimi nuk e përmirëson moralin edhe karakterin edhe sjelljen e njerëzve, ajo është me hip unë edhe eti, nuk është agjerim. Nëse hoxhi nuk e përmirëson njeriu, ajo është turizëm, thjesht. Nëse hoxhi nuk e përmirëson njeriu, ajo është turizëm, nuk është haxh. Nëse zeqati nuk e përmirëson moralin edhe karakterin edhe sjelljen e njeriu, zeqati nuk është mos zeqat, po është solidaritet, është ndihmë, është ka duhet të tjetër, apo zeqat nuk është. Për këtë arsye, këtë qëllimet e fesë, apo qëllimi kryesor i fesë është me e përmirësu moralin e njerëzve. Kanë folë edhe hoxhallar tjerë, është folë edhe për bajrame, nuk kisha dashur të përsërit nashta shumë çdo elemente, mirë po kisha dashur me u kallëzu krejt atyre të cilët po mendojnë që feja është pengesë për me ecë në shoqëri përpara. Kisha dashur me thonë atyre që qëllimi i fesë është njeriu më bojë parash. Njeriu agjeron, njeriu fal, njeriu jep zeqat, njeriu shkon haxh, mirë po krejt çdo obligime kujna i shërbejnë moralit tonë, i shërbejnë sjelljes tonë, i shërbejnë karakterit tonë. Për që të arsye, ai njeri cilët ibadetet e tina nuk e bojnë me qenë i moralshëm edhe i sjellshëm edhe i kujdesshëm, adhurimet e tina nuk janë adhurim, janë rituale, janë ceremoni, janë çka do shtoj, mirë po nuk janë ibadetet pranuara tek Allahu xhaleshahu. Për që të arsye po kthejmë edhe një herë pejgamberi alayhis salam çka po thotë. Asë në nashtë e nalësu, ko shumë njerëz, nashtë a vinë gjamia, vjen gjami fole, mirë po këtë të pash, asë nuk e respektën nonën, asë e respektën bobën, ja u këthen fjallën, sjellët kesh, banë sjellët i shia, a kërkohet me muslimonit me konë qëta? Ja, pa bojnë nuk kërkohet, po në
është pikpyetje, se çka po thot pejgamberi alayhis salam, pejgamberi alayhis salam bëhet qoftë shkatërroma, kur i tha Xhibrili. Xhibrili tha qoftë shkatërroma e njëri i cili i ka dy prind, ose njëri prej tyre, edhe përmes tyre nuk e fiton xhenetin. A ka shansë më të mirë që njeriu me fiton xhenetin për mos respektit të prindëve? A ka shansë më të mirë? Nuk ka shansë më të mirë. Andaj, nga pishokun sot edhe defektin kryesor shoqëria kosovare dhe shoqëria jote dhe rinia jote e ka tek respektimi i prindërve. Defekti kryesor tek respektimi i të vjetër. Për çfarë arsye? Edhe pse dikush ka kërkuar për shembull futje e lëndës fetare në shkolla. Qëllimi i lëndës fetare në shkolla nuk është thjesht që nxënësa ato më u lë kry. As nuk është qëllimi që nxënësa ato më ashtu një lëndë pak më ekstra, më bën një lëndë më shumë. Mirë, po qëllimi i saj është mi bën nxënësa ato, mi bën fëmijën tonë me çet respektueshëm. A ka qëmë merr në Kushtetutën e Kosovës, a prej asë dhe në shet. A shkona e Kushtetutën e Kosovës mos me respektu prindin shkëndin në xhenem, a shkona e shkona ke bëllë, a shkona shkona, ma për dezhen qëta njerë, se në djallin, se nëse bëhen musliman të mirë, ata kanë mishtim Kushtetutës, është pjesë e peskja, merr në këtë ligjën, hajde për marrëm të kanë qëtu që ka kry juridikun, hajde të të kalëzën e mu, ku ka mësua i fakultesi, nëse nuk e respekton prindin, ki me shku në xhenema, nëse nuk e respekton të vjetin, ki me shku në xhenema. Për që të arsye, qëllimi i fesë, edhe qëllimi final i fesë, është me bo njeriu të moralshëm, me bo të edukueshëm, me bo të sjellshëm, që qëllimi ka pas agjerimi, që qëllimi ka namazi, që qëllimi ka haxhi, që qëllimi ka zekati, inshallah Allahu që dëshon u ban që kreti ibadetet tona, me na bo të sjellshëm, me na bo të moralshëm, me na bo njerëz të edukuar, inshallah Allahu që dëshon edhe ka pranuar agjerimin e Ramazanit, inshallah Allahu ka pasur vepra të mira, edhe inshallah Allahu që dëshon u na ban me qenë për atyre të cilët nuk i ndërprej vepra të mira me përfundimin e namazit. Besoj që edhe hoxha e hyjë me kamën a folë sa i përket vazhdueshmërisë, apo njeriu me vazhdu me adhurim edhe me vepra të mira, inshallah Allahu që dëshon u na ban me qenë rob të Allahut që dëshon, mos me qenë rob të Ramazanit apo të nevojë të caktuar, por me qenë rob të Allahut, për shkak se Allahu oj zot edhe i Ramazanit, edhe i janarit, edhe i shëvalit, edhe i shkurtit, edhe i çdo muaj, inshallah Allahu që dëshon qysh na ka bashkuar këtë vend, na bashkon xhenet, inshallah Allahu që dëshon i pranon të çostë të xhenetit me ne. Aqulu qawli hadha wa sallallahu alaihi wa sallam.